Disa ditë më parë, kreu i Partisë Demokracia Serbe, Aleksandar Arsenijević, ka kërkuar krimin e një nismë të quajtur Roja e Lajgjës. Ai ka përgatitur se së shpejti do të nisë organizimi për themelimin e kësaj strukture. Së shpejti do të fillojë organizimi i këtij ekipi nëpër rrugë dhe lagje, ndarja e detyrave dhe kontakteve, si dhe mbajtja e trajnimeve për identifikimin dhe raportimin e rrezikshmeve, ka deklaruar ai. Kjo iniciativë, sipas Arsenijević, vjen si reagim dhe pretendimeve se shqiptarët po shkojnë në veri për të ngacmuar gratë serbe, ndërsa sipas tij, policia e Kosovës nuk po reagon në raste të tilla. Ndryshe, Arsenijević është emër i njohur për organet e rendit, pasi më parë është arrestuar nga policia e Kosovës. Megjithatë, kjo iniciativë po shihet me dyshim. Ekspertët e sigurisë kanë paralajmëruar se ajo mund të ketë qëllime të tjera, duke theksuar se mbrojtja e qytetarëve është përgjegjësia e policisë së Kosovës, e cila duhet të veprojë në çdo rast kur paraqiten nevoja. Tutje ata paralajmërojnë se kjo nismë mund të jetë në koordinim me autoritetet serbe, gjë që do të përbënte një përpjekje për krimin e strukturave paralele në veri të vendit. Taktika e destabilizimit. Eksperti i sigurisë Drizan Shala, në një pronësim për Bota Sot, ka komentuar paralajmërimin për formimin e Rojës së Lagjes nga Arsenijević. Ai ka cilësuar këtë thirrje si një përpjekje për krimin e strukturave paralele të sigurisë, duke shtuar se kjo është një taktikë e njohur që synon destabilizimin. Deklarata e politikanit serb Aleksandar Arsenijević për krimin e një nisme të quajtur Roja e Lagjes në arsyetimin e mbrojtjes së grave serbe nga provokimet e shqiptarëve, përbën një akt me pasoja serioze në aspektin e sigurisë dhe të rendit kushtetues të Republikës së Kosovës. Ky paralajmërim përbën një përpjekje për të krijuar struktura paralele të sigurisë, të cilat në esencë minojnë autoritetin e policisë së Kosovës dhe institucioneve legjitime në veri të vendit. Retorika e përdorur, që përmban motive etnike dhe nxitje të frikës kolektive, është një taktikë e njohur e destabilizimit të kontrolluar, e cila mund të ketë mbështetje të drejtë apo indirekte nga strukturat shtetërore të Serbisë, përfshirë inteligjencën dhe aparatin propagandistik, ka shpjeguar ai. Sipas tij, kjo iniciativë mund të shërbejë për qëllime të tjera. Kjo iniciativë, duke marrë parasysh kontekstin e tensioneve dhe ndikimin e madh të Serbisë mbi komunitetin serb në veri, mund të shërbejë si një platformë për rekrutimin e individëve për qëllime të tjera, përfshirë operacione hibride, mbikëqyrje të paligjshme apo edhe përgatitje për akte sabotazhi. Krijimi i institucioneve të vetmbrojtjes që ndajnë detyra, kontakte dhe mbajnë trajnime mund të kalojë lehtë në organizim paramilitar, sidomos nëse nuk ka një përgjigje të koordinuar nga institucionet e sigurisë së Kosovës, ka nënvizuar Shala. Po ashtu ai ka treguar se a mund të jetë bërë kjo kërkesë me koordinim të Serbisë, bazuar në modelet e mëparshme të veprimit, si në Bosnjë, në veri të Kosovës apo në kontekstin e Srpska Lista. Ka një probabilitet të lartë që kjo nismë të jetë e koordinuar, e mbështetur ose të paktën e toleruar nga Beogradi zyrtar në kuadër të strategjisë së saj për të ruajtur ndikimin e Kosovës përmes strukturave paralele, shoqatave kulturore dhe etniteteve në funksionim të dyfisht, civil dhe të sigurisë, ka thënë ai. Tutje, Shala ka përmendur disa veprime që duhet të ndërmerren nga institucionet e Kosovës. Së pari, reagimi menjëhershëm institucional, qeveria, Ministria e Punëve të Brendshme dhe Policia e Kosovës duhet të deklarojnë qartë kundër krijimit të strukturave jo formale të sigurisë që operojnë jashtë vendit. Së dyti, zbatimi i ligjit në terren. Çdo veprim që bie ndesh me ligjin, mbi sigurinë publike dhe rendin duhet të ndalohet menjëherë. Kjo përfshin identifikimin dhe ndjekjen penale të organizatorëve që synojnë formimin e njësive të tilla. 3. Koordinimi me KFOR-in dhe ULEX-in, një koordinim i rregull operativ për të parandaluar eskalimin e situatës dhe për të ruajtur stabilitetin. 4. Kundër narrativ strategjike. Institucionet duhet të demaskojnë publikisht motivet e kësaj nisme, duke informuar opinionin vendas edhe ndërkombëtarët për rrezikun që paraqet kjo lëvizje. Së pesti, inteligjencë dhe kundërzbulim proaktiv. Duhet intensifikuar monitorimi i aktiviteteve e figurave si Arsenijević dhe ndërlidhjet e tyre të mundshme me strukturat e sigurisë së Serbisë, BIA apo MUP, duke përdorur mjet ligjor të survejimit dhe raportimit, ka deklaruar Shala për Bota Sot. Tentativat e Serbisë nuk kanë sukses në Kosovë, ndërsa njohësi i çështjeve të sigurisë Arbenda Shefci e ka deklaruar këtë si një deklaratë politike
duke thënë se po përdoret si pjesë e një fushate parazgjedhore. Roja e lagjës në Republikën e Kosovës është polici i lagjës apo policim në komunitet dhe shërben për të gjithë komunitetet pa dallim etnie, ngjyre ose race është në shërbim të të gjithëve. Të gjithë komentet ose propozimet e tjera janë puro politike, mendoj unë dhe përdoren si fushat parazgjetore, sepse zgjedhjet lokale janë afër dhe asgjë më shumë. Nuk ka incidente etnike. Matalumi Tibër ka vetëdijësim dhe bashkëpunim qytetar me policinë e Kosovës. Për çdo problem është policia e Kosovës dhe reagimi është i shpejtë dhe në kohë rekord, ka thënë ai. Dashifci ka rikujtuar se në të kaluarën kanë ekzistuar grupe të caktuara që vepronin në veri të Kosovës. Më përpara Matan Lumi Tibër ka pasur grupe dhe e dim se çfarë grupesh kanë qenë ato dhe kë e kanë përfaqësues dhe çka kanë shkaktuar ato grupe famkeqe. Bashkëpunimi qytetarëve me policinë është gjithmonë i mirëseardhur, por vetëm në mënyrë institucionale dhe as si në formë tjetër me organizime vatanike, kur dihet se nuk ka asnjë problem të vetëm etnik, ka theksuar ai. Sipas tij, pritet që Serbia të ndërmarrë përpjekje për të vazhduar agjendën e saj politike. Serbia me tentativat e saj tash në formë tjetër nuk ka sukses më në Republikën e Kosovës. Serbia gjithmonë ka tenton dhe do të tentojë deri në njohjen tonë si shtet të mbajë Republikën e Kosovës në agjendën e sigurisë kinse, ka probleme dhe tensione kur dihet mirëfilli që nuk ka. Organet tona kanë eksperiencë të madhe në aspektin e sigurimit dhe kanë kapacitetet të plota për veprim kundrejt çfarëdo rreziku ose problemi. Çdo tentativë tjetër e kujdo qoftë ajo, mendoj se është politike dhe pas një sukses ka përfunduar dashefci për bota sot.